Në kuadër të vendimit të ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për të lejuar shtetasit shqiptar, maqedonës dhe serb të udhëtojnë në shtetet e Unionit, Greqia nga dita e sotme heq kufizimet, duke lejuar të kalojnë të gjitha kategoritë e udhëtarëve. Kështu, udhëtarët do të duhet të kenë me vete formularet e lokalizimit të pasagjerëve, i cili plotësohet në mënyrë elektronike, si dhe do të njihet testi i shpejtë. Pra nuk do të jetë i nevojshëm të kryhet testi PCR. Në pikat kufitare do të kryhen prej autoriteteve teste të rastësishme. Ndërkaq, duke filluar nga e diela me 20 qershor, shtetasit nga Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut do të lejohen të hynë sërish në Gjermani, pa që nevoja të justifikojnë shkakun e udhëtimit. Për hyrjen përmes rrugëve ajrore në Gjermani kërkohet një test COVID, një dëshmi që personi i ka kaluar virusin ose që është vaksinuar me të dyja dozat, me njërën nga vaksinat e Pfizer, Moderna, AstraZeneca dhe Johnson & Johnson. Sa u takon vendeve të tjera, çdo gjë është në varësi të politikave individuale, që do të thotë se disa prej tyre mund të kërkojnë një test negativ PCR ose të aplikojnë karantinën për qytetarët që vijnë nga këto shtete të Ballkanit perëndimor e jo vetëm.